Kontrata koncensionare për rrugën e Kumbit pas miratimit nga qeveria ka marrë formën përfundimtare pas botimit në fletorën zyrtare dhe ajo nis zbatimin 15 ditë pas botimit. Në kontrat për pos kushteve dhe detyrimeve të palbe, mes qeveris dhe konsorciumit Katalist, ku bëjnë pjesë Salillari SHPK dhe Kastrati SHA, janë detajuar dhe taksa që do të paguajnë automjetet. Taksa pa TVSH është përcaktuar 4.17 euro dhe përkatësisht automjetet do të paguajnë 5 euro, autobuzët 11 euro dhe kamionët 16 euro. Në kontratën e firmosur mes koncesionari dhe Ministrit të Transporteve Sokol Dervishaj, janë vendosur edhe koeficientët si pas lojeve të automjeteve që do të kalojnë. Për automjetet me 3 rota, koeficienti është 0.50 dhe taksa logaritet 2.5 euro. Për automjetet me 4 rota, të kategorisë B, C dhe D, koeficienti është 1 dhe taksa logaritet 5 euro, bashkë me TVSH-n. Për autobuzët dhe mjetet e tjera me 6 rota që hyjnë në kategorinë E dhe F, koeficienti është 2.25 dhe taksa logaritet 11 euro. Koeficienti për automjetet me 6 rota. Kamionet e mesëm të kategorisë G, koeficienti është 3.25 dhe taksa për ta do të jetë 16 euro. Për kamionet e rënd të kategorisë H, koeficienti është 4.5 dhe ata do të paguajnë 23 euro. Fillimisht, koncesioni kërkon një periudhë përgatitore nga 6 deri në 1 vit, ku duhet vendosen sistemet dhe pikat e pagesave, e më pas do të marrin dhe certifikimin nga Ministria Transporteve. Për pos vjeles e taksës, koncesionari ka detyrime dhe të ndërtoj, përmirsoj dhe mirëmbaj autostradën Milot-Morin. Nga detyrimi për të paguar taksën janë vetëm automjetet e policisë rrugore, ambulancat, automjetet e forcave zjarfikse dhe automjetet ushtarake. Pagesat do të mund të bëhen me para në dorë, në lek ose euro dhe pagesë me kartë debiti ose krediti. Pranohen dhe pagesat elektronike me anë të një sistemi të elektronikës që vjel taksat. Kontrata parashikon mirëmbajtjen e rrugës për 30 vjet nga koncesionari, duke filluar nga viti 2017. Ndërkohë është parashikuar edhe një fond për 120.000 euro në vit, që do të vinë në ndihmë banorëve në nevojë që jetojnë në këtë zonë dhe nuk mund të paguajnë taksën e rrugës.